Yvette Moir, Terto Vita, Nagur Betazi. Mada Zotini, Vais Bukur, Memni Nisani. Oi Sani, Oi Bukuri, Madri Shove Yeten. Ti uriç moj me na fak edhe lumturi Emni ty të dhash na nëstime Që ka pasani Na nëntime kam dash Ma shumë se si temi Emni ty ta dash Na nëstime Që ka pasani Na nëntime kam dash Ma shumë se si temi Sani, sani, oj sani Ma ndryshove jeten ti Ti uriq moj me na pak Edhe njëm të uri Bravo, s'ka pos faj prezidenti Ish prezidenti Shqipërisë që ka thonë Kampion nuk lindë për bësh Tini me i kampion edhe në muzik Falemderisht, falemderisht shumë Live, em veri drizi, që Ta e shkrima mikrofonin, që Live Bravo të kuftë, emer Ma të qefë dhe trupin, burë që? Po, po, shumë nga preke. Falemderit. Shala ka fatë jetë e bërë. Bo, shumë, është shumë e mirë dhe jem shumë i lumë tërë me ata. Qështu? Qështu e ko jeta? Pa, jeta vajdanë, po. Shala rritet edhe ka fatë. Edhe kretë mitë e ujë, edhe kretë mitë tonë, atë e nërdëmëria e Kosovës. Sigurisht.